Surja El Gjumua, Medinase, 11 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirë plotit. Allahun e përlëvdon gjithë shka që gjendet në qije dhe në tokë. Ai është sunduesi, i shenjti, i pastër nga çdo emet, i plot fuqishmi dhe i urti. Është ai që u solli të analfabetëve një të dërguar nga gjiri i tyre, për t'u lexuar atyre shpalljet e tij, për t'i pastruar e për t'u mësuar librin dhe urtësinë, ndonse ata më parë ishin vërtet në humbje të plot. Ai do ta dërgojë atë edhe tek të tjerë musliman nga ata të cilët ende nuk u janë bashkuar. Ai është i plot fuqishmi dhe i urti. Kjo është dhuntia e Allahut. Ai ja jep atë kujt të dojë. Allahu zotron dhunti të madhe. Shembulli i atyre që ju besua Teurati, por pastaj nuk e zbatuan atë, i shembëllen gomarit që vetëm sa i mbart librat. Sa i keq është shembulli i atyre që mohojnë shpalljet e Allahut. Allahu nuk ju udhëzon në rrugën e drejtë keqbërësit. Thua ju hebrejve, në qoftë se ju pretendoni se jeni të vetmit miq të Allahut nga të gjithë njerëzit, atëherë dëshirojeni vdekjen, po të jeni të sinqert. Por ata kurrë nuk do ta dëshirojnë vdekjen për shkak të veprave që kanë bërë duart e tyre. Allahu i njeh mirë keqbërësit. Thuaj, vdekja prej së cilës po ikni, do t'ju arrijë. Pastaj ju do të ktheheni tek ai, i cili e di të padukishmen dhe të dukishmen, dhe ai do t'ju njoftojë ju për atë që keni bërë. O besimtar, kur të thirreni për të falur namazin e xumas në ditën e premte, nxitoni për ta përmendur Allahun dhe pezulloni tregtin. Kjo që ta dini është më mirë për ju. Dhe kur të përfundoj namazi, atëherë shpërndahuni nëpër tokë, kërkoni nga mirësitë e Allahut dhe përmendni shumë Allahun në mënyrë që të shpëtoni. Mirëpo, sa herë që ata shohin ndonjë tregti ose lojë, shkojnë tek ajo e të lënë ty në këmbë. Thuaj, ajo që është tek Allahu është më e mirë nga argëtimi e nga tregtia. Allahu është dhuruesi më bujar.